Tani ndajmë edhe çmimin Top Ten VIP, është çmimi për emisionin Top Ten VIP, ku ju vetë i votoni kolegët tuaj edhe të shohim kënd e keni votuar më së shumti këtë vit. Drenusha Latifi. Wow! Drenusha i paska punët mirë me gjithë kolegët, a? Hajde more aplauz që jeni tu bo. Drenusha, Drenusha. Janë këta vetë ata që të kanë votu ty. Mirëmbrama gjithëve, më vjen mirë shumë që ndodhem në Gjilan, edhe marr një çmim si vendase, domethonë si pjesë e kësaj ane. Përndryshe Gjimi është edhe kushëri i jemi, që ta keni parasysh është djalë i ri, beqar, mundi me kqyrë. Fillon konkurrimi. Kolegëve të mi ju falënderoj shumë që më keni votu, po duni me duartrokitën që pse më keni votu, se s'po doket. Faleminderit shumë. Unë dashta vetëm me shtu e falënderoj shumë Ziko TV për këtë spektakël dhe shpresoj që edhe në të ardhmen do të ketë zhurmë në Gjilan. Okej, Gjimi, vetëm një sekond, Gjimi. Po. Drenusha tha që je beqar, është e vërtetë? Ai, po. Hajt sillu një herë pak, hajt. Wow! Veç që flokët më kanë ra, mos m'i kqyrni flokët. Okej, nejse për gjitha ato beqaresha që janë këtu, do ta kemi parasysh. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Mirë, natën e mirë, faleminderit. Natën e mirë, Gjimi, faleminderit shumë për prezencën tënde.